Miqtë aktualitetit, jemi takuar sërish në këtë bisedë do të kemi përballë politikanin e njohur, analist politik njëkohësisht, zotin Preç Zogaj. Do të diskutojmë gjithësisht mbi zhvillimet politike në tërsi, të cilët dhe kanë hapur shpesh dhe debate të brendshme. Zoti Zogaj, faleminderit dhe kënaqësi që pranova ftesën. Faleminderit për ftesën. Duket se për të dyja partitë të mëdha është quajtur dhe vit elektoral, edhe pse fushata s'ka nisur zyrtarisht, gara duket se ka startuar madje të dy frontet po skicojnë kundërshtarët dhe aleancat. A do të jetë vit elektoral dhe dy luftim platformash dhe programesh politike? Viti 2012 nuk besoj se është një vit elektoral në kuptimin klasik të fjalës. Natyrisht që në mes është zgjedhja e presidentit dhe kjo është një ngjarje që e lëviz, e vën lëvizje jetën politike më shumë se sa zakonisht. Por mendoj se 6 majori i dytë, ose vjeshta viti 2012, do jetë periuda kur do startoj pak a shumë fushata elektorale, apo do ndjehen gongu i fushatës elektorale me gjithë të përgatitje që ka filluar që tani. Tani është vetë kodi zgjedhor që kërkon zgjidhjen e disa problemeve një vit para zgjedhjeve, dhe si me thënë, jemi në para fushat, jo në fushat akoma. Po, në këndvështimin tuaj jeni dhe njohës i mirë gjitha zhvillimeve elektorale në 20 vite. A është e njëjta, pra a është rruga e dur për të hyrë në një proces të drejt elektoral, përfshi dhe reformën për cilën po diskutohet? Është domosdoshme që të bëhet reforma zgjedhore njëherë, pikë së pari. Në qoftë se nuk bëhet reforma zgjedhore, dhe unë nuk besoj se s'do bëhet, por po bëjmë hipotezën, vihet në dyshim rregullësia e zgjedhjeve në 2013. Pra detyra imediate e partive politike, parlamentare, e elites politike aktuale, është reforma zgjedhore. Dhe reforma zgjedhore ka të bëjë me rregullat e lojës, nuk është akoma një gjë që tregon identitetin politik të palëve. Dhe pas reformës, detyrimisht, domethënë, partitë konkurruese duhet të prezantojnë sërish programet e tyre me ndryshimet, me korrigjimet, me plotësimet që i bën çdo parti programit elektoral. Zoti Zogaj, me që jemi në bisedën për programin elektoral dhe ndryshimet në kod. Partitë vogla kryesisht kanë kërkuar ndryshim të kodit në kuadër të reformimit të sistemit. Nëse nuk do të ndryshohet kod në sistemi elektoral, pa mënyra e përllogaritjes së mandateve, a do të jenë partitë vogla dhe a do të jetë opozita e bashkuar në zgjedhjet e ardhshme? Unë besoj se po, sepse tani opozita e bashkuar ka miratuar një dokument në lidhje me reformën zgjedhore, dhe që është një dokument i plot me 4 kolona e kemi bërë publike. Dhe në këtë dokument përfshihet edhe dakordësia e gjithë partive të opozitës bashkuar për ndryshimin e sistemit zgjedhor pa prekur kushtetutën, sepse nuk flitet për një sistem të ri, por flitet për ndryshime, dhe më thënë, të përshtatshme në ligjin ekzistues, në sistemin ekzistues. Fjala është për të vendosur kuotën e proporcionalit kombëtar. Sot, me sistemin aktual, votohet me proporcional rajonal, pra në 12 rajone ka një numër deputetësh që zgjidhen sipas listave, në bazë të votave proporcionale që merë çdo forcë politike apo koalicion në 12 rajone, tu shtrohet në kërkesa që të ketë dhe një proporcional kombëtar. Pra një numër deputetësh 20 apo 40 të mos zgjidhen në rajone, po zgjidhen sipas proporcionalit kombëtar. Kjo është kërkesa kryesore e partive të vogla, të gjithë spektrit, jo vetëm të opozitës bashkuar. Edhe partitë aleate të Partisë Demokratike në pushtet kërkojnë vendosjen e proporcionalit kombëtar, e një kuote, jo me kthy gjithë sistemin proporcional kombëtar, por korrektimin proporcional kombëtar, siç thuhet në të shprehurin e teknike. Dhe kjo është kërkesa. Partia Socialiste si partia e madhe e opozitës që përfaqëson opozitën e bashkuar në komisionin
e reformës zgjedhore është plotësisht dakord, domethënë. Dhe ndan të njëjtin pikpamje me aleat e vet. Por kjo nuk mund bëhet vetëm nga opozita, duhet detyrimisht dhe Partia Demokratike. Dhe këtu duhet shtu presioni ndaj Partisë Demokratike edhe nga partitë aleate të Partisë Demokratike, me qëllim që kjo të vendoset në kodin e ri zgjedhor. Ju shtroni pyetjen nëse nuk bëhet, do të thënë a do dalë bashkuar? Po patjetër do dalë, sepse nëse nuk bëhet kjo, të gjitha partitë do kenë rastin të kuptojnë se kush nuk don ta bëje. Kështu që sa kohë që Partia Socialiste është dakord që të bëhet dhe lufton që të bëhet, nuk ka arsye që të prishet këtë koalicioni për një gjë, domethënë të tillë, për cilën ajo është dakord. Besoj është dakord. Zhvilluar një tryezë në dinin tuaj dje, pa praninë e medjave, edhe me ekspertë ose bëjë otirit, për çfarë është diskutuar në tryezë? Po kjo është impresion, ndoshta, i ndërkombëtarëve për të përshpituar hapat, apo ka pikat fsheta për cilën mund diskutohet? Po nuk shtrohet fare çështja e pikave të fsheta. Ndërkombëtarët janë shumë shqetësuar, sepse po kalon koha. U ngrit në nëntor, u ngrit një komision, dy palësh, u vu një afat, që në mars të ketë një produkt, më thënë, që të përfundoj puna në komision, se pastaj është dhe parlamenti që do impenjohet për të votuar nen për nen, më thënë, gjithë këto ndryshime, dhe shkurti kaloi tashmë, fillon marsi, nesër, dhe jemi akoma në kafe, si që thotë populli. Kështu që ka një zvaritje, më thënë, shumë shqetësuese, për faktorin ndërkombëtar, por edhe për demokracinë, por edhe për zgjedhjet. Sepse, si që thamë në fillim, duket, janë disa çështje që duhet zgjidhen 8-9 muaj përpara zgjedhjeve, listat, afishimi i listave paraprake, por këto kërkojnë edhe disa ndryshime që po kërkohen në kod. Kështu që shqetësimi themelor mendoj është vonesë, domethënë, ndërkombëtarët i kanë dhënë kampanës alarmi që nuk mund të lozet me afatet, sepse është një lojë me rrezik. Futja e reformës zgjedhore në cajtnot, siç thon shahistët, në mungesë kohe, domethënë krijon një situatë e trysnie, domethënë të shkojmë drejt zgjedhjeve, domethënë pa reformë, dhe të shkojmë drejt zgjedhjeve duke thënë se tani s'kemi më afat, ose do bëjmë ndryshime shkeleshkohe, ose s'do t'i bëjmë fare. Domethënë kur ekziston gjithë koha nevojshme që reformat bëhet. Mendoj se ky është shqetësimi kryesor i ndërkombëtarëve. Pra kapja e ritmit të duhur, identifikimi i angazhimeve të secilës pal dhe rikthimi në tryezë me një mendje tjetër, domethënë më produktive dhe me afate më të shpejta. Flitet për një marrëveshje të fshet PD-PS mbi këtë çështje. Pra, është një flitet jo vetëm në media, por edhe shpesh edhe analistët kanë shprehur, a ka realisht një marrëveshje të tillë? Shiko, domethënë kur thuhet e fshet, domethënë kuptohet që nuk e dim se po ta dinim, do thonim nuk është e fshet. Si pjesë e opozitës bashkuar, ndoshta keni informacion më shumë se nuk ka. Po të kisha unë dieni që ka një marrëveshje fshehtë, thonë do ta denoncoj ajherë, sepse nuk ka arsye që një familje partish politike të mos funksionoj me transparentë. Nuk mund të imaginohet që njëra nga këto parti bëhe marrëveshje me palën tjetër pa dijenin e tryezës, sepse këtu prishet pastaj etika e komunikimit dhe bashkëpunimit. Por logjika, jo vetëm që s'kam dieni, por e kam bindin që nuk ekziston, sepse s'ka arsye. Nuk ka arsye të ketë një marrëveshje. Partia Socialiste publikisht ka shpallë disa kërkesa. Dhe ka vendosur dhe këtë, se gjithë historia është për këtë proporcionalin kombëtar. Dhe kanë deklaruar publikisht që ne si Parti Socialiste jemi në favor të proporcionalit kombëtar. Le ta thot këtë gjë edhe Partia Demokratike, partitë e vogla të dy kampeve e kanë thënë, sepse kanë bërë dhe tryezë të përbashkët partitë e vogla, dhe këtu s'ka më as sekret asgjë, gjithçka zgjidhet.
Tu historia ka ngecur sepse Partia Demokratike nuk është shprehur ende në mënyrë të qartë se ç'mendon për sistemin. Berisha ka thënë para disa muajsh, kur s'kishte filluar procesi i reformës, që jam gati për të bëjë çdo gjë, edhe ndryshimin e sistemit. Tani ka ardhur momenti, domethënë për ta vënë në provë, domethënë këtë premtim që është dhënë kur s'kishte ardhur dita për ta mbajtur. Domethënë duan ta mbajnë apo nuk duan ta mbajnë këtë premtim, premtimin për vendos proporcionalin kombëtar në një kohë caktuar, jo në shkallë, jo për gjithë deputetët. A pe kushtetutën kjo lloj ndryshimi? Sepse kushtetuta shprehet për sistemin, në ndarjen rajone, domethënë proporcionali rajonal ekziston. Ne themi që pa i prishur rajonet, domethënë pa u kthyer në një sistem tjetër, vendoset thjesht një kuotë, pra kodi zgjedhor vendos një kuotë deputetësh që mund të zgjidhen me proporcional kombëtar. Ta zem, një parti merr 4% votave në shkallë vendi, por s'merr as i deputet në përqarqe të ndryshme. Atëherë mund caktohet një kuotë 20, 30 apo 40 deputet që zgjidhen me proporcionalin kombëtar. Pra 100 zgjidhen siç janë rajonet, 40 me kombëtarin, apo 110 siç janë rajonet, 30 me kombëtarin. Dhe kjo 30-ja shpërndahet sipas votave. Dhe kjo partia, për shembull X, që thash unë ka marr 4% votave, mund të marrë 2 deputet, ndoshta 1 ose 2 deputet me proporcionalin kombëtar. Dhe kjo bën që të përfaqësohet vota që ka marr, mos shkojë dëm, por të përfaqësohet parlament. Është e drejtë. Do të thotë ja do të jepte fund të gjithë kontestimit të njohur në Shqipëri pas çdo procesi zgjedhor, kryerja e këtij sistemi të plotë. Do që të mos kemi shumë, do iluzion, nuk besoj se vetëm ndryshimi i sistemit i jep fund kontestimeve, sepse sistemet elektorale nuk janë në vetvete të këqij. Në demokraci çdo sistem është demokratik. Por çdo vend zgjedh një sistem që i përshtatet skenës politike, traditës, historisë, nevojave, mjedisit, domethënë. Prandaj ka disa sisteme. Por çdo sistem vetvete është demokratik. Sistemin e prish mungesa e vullnetit për ta zbatuar drejt. Kështu që sistemi i ri që për cilin po flasim ne është një sistem që krijon kushtet për një përfaqësim, domethënë, të drejtë të votave në parlament. Kush votohet mbi një prag caktuar, se një prag do vendoset mbi 2.5% për shembull, përfaqësohet në parlament dhe janë zgjedhësi që kanë marrë këtë vendim. Dhe kjo krijon, si thua, drejtësi në përfaqësim. Por nuk është në mjaftueshme me thënë që zgjedhjet janë të rregullta vetëm se kemi sistemin për cilin ramë dakord. Duhen kartat, duhen verifikimi i votuesve, numrimi i drejtë, po dënimi me 7 vjet, dënimi me 7 vjet i komisionerëve, eliminimi i vjedhjeve elektorale. Nuk janë një mori gjërash që i ka dhe raporti ose beo të hirit, por që i njef edhe klasa politike që duhen rregulluar për të plotësuar kuadrin e zgjedhjeve të lira të ndeshme. Por themelore është që duhen zbatuar ato, sepse ne nuk është se si kemi të mirë e ligjit, më thënë, tu zgjedhjet cënohen, nuk është se ligji i lejon cënimin, e cënohen sepse mendojnë që s'do na thotë kush gjë. Zoti Gjokaj, dy opinione do doja, sa i përket dy çështjeve shumë të debatuara edhe në komisionet parlamentare. Quarja në 10 minuta e fjales së kryeministit në parlament dhe dënimi me 7 vjet i komisionerëve dy propozime që kërkoni të miratohet. A janë të drejta? Tu duhet bërë një dalim, dhe më thënë, që është i thjesht, por e thelpsor që. Kjo e kryeministi s'ka të bëjë fare me reformën zgjedhore. Berisha i përzien me dashje, sepse nga përvoja e tij, dhe më thënë, mendon që duke i përzier gjëra, dhe më thënë, mund të manipuloj publikun që e dëgjon. Kjo e 10 minutësit nuk ka lidhje fare me reformën zgjedhore. Partia Socialiste ka bërë ca propozime për rregulloren e parlamentit,
për të kthyer në disa standarde rregullore se para 2 vjetëve. Ajo është një nisme e opozitës atje, do të thonë, s'ka të bëjë fare me reformën zgjedhore. Po duan ta pranojnë, po duan mos e pranojnë, nuk ka lidhje fare me reformën zgjedhore, të cilin e kërkojnë Evropa, e kërkon Amerika, e kërkon publiku, e kërkojnë partitë. Kështu që Berisha, unë nuk e kam kuptuar se unë e njoh Berishën, e bën me qëllim i përzihen dy reforme për të mos bërë asnjërin. Kjo e 10 minutë që të s'na intereson fare, ne letë mos e miratojnë, letë flasë kryeministri sa të ketë qef. Po kjo nuk ka lidhje me reformën zgjedhore. Letë vazhdoj me reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore është krejt tjetër. Të reforma zgjedhore, ju përmendit këte... Dënimi me 7 vjetë të komisionerëve. Duke di se si ka ardhur kjo, që është një problem Shqipëri, vjedhja votave është problemi madhë. Dhe, sa ko që vjedhja votave e penalizon për 20 vjetësh këtë vend, për të qenë një vend normal, si çdo vend tjetër demokratik, dhe një qëndrim më i rrep duhet, tani ajo 7 vjeta, 2 apo 3 vjet, unë them që edhe 2 vjet po të dënohen, boll janë, po këtu është problemi që nuk i dënohen. Kështu që këtu lozet me shifra në një farë mënyrë që edhe nuk zbatohen, domethënë, sepse ne kemi parë që janë kapur komisionerët duke manipulu votat dhe janë dënuar minimalisht me gjobë ose nuk di ti dënuar në një më shumë se sa periudhën e para burgimit. Por që duhet ashpërsuar, dhe në parim jam dakord, po është 7 vjetë, nuk e gjykoj dot, sepse nuk e di se si juristët kanë argumentuar ato që e kanë propozuar. A jeni dakord me idenë e hedhur nga konstitucionalistët për kufizim të mandatit të kryetarëve të partive? E shohë një si një shqetësim që pengon riciklimin e figurave? Fë është problem shumë i madhë, dhe më thënë, mos qarkullimi i eliteve, kryetarët e përjetëshë të partive politike, dhe më thënë, tek tu kemi ne që bëjnë ndryshimet leadershipit, partitë e mëdha dhe të vogla. Vetëm Partia Socialiste ka bërë dy herë, jo më shumë dhe ajo. Por nuk e di a mund zgjidhet me ligj kjo, domethënë, sepse në Shtetet e Bashkuara limitohet funksioni i presidentit. Nuk e di a limitohen funksionet e kryetarëve të partive. Unë mendoj që këto duhet të zgjidhë publiku. Në qëse publiku shef se një njeri, dhe më thënë, nuk leviz, duhet tjetë publiku që reagon me votë, për partit nuk besoj se është drejt të limitohet me ligjë, se s'ka sens, partit janë bashkime vulletare, po, kurse për presidentin e kemi ne të limituar në derin 2 vjetë, me sa dhja. Dy mandate, po. Çfarë do të ndryshonte në skenën politike shqiptare qasja e regjimit drejt nacionalizmave përfaqësuar nga Aleanca Kuqezie, e cila më kthehet në një parti politike së shpejti dhe krijimi i një partie të re nga presidenti aktual, i cili mandon dhe mandat i mbaron mandati pas sa muajsh. Si keni lexuar të dy këta lëvizje për fluon të fortë? Kjo e presidentit akoma nuk është shpallur, domethënë, dhe nuk mund të bëjë ndonjë koment, është sigurisht është e mirëpritur në skenën politike, partia e paralajmëruar e presidentit Topi, është një parti që krijohet në kushtet e mbylljes e hapësirave për individualitete, dhe më thënë, në partinë demokratike. Ose krijohet në kushtet kur presidentit në fuqi janë mbyllur dyrët për të rikthyer në partinë ku ai ka startuar në politikë dhe ku edhe u përgatit dhe u zgjodh si presidenti i Republikës. Kjo nuk ka dalë ende si parti dhe nuk e dija do ketë theks nacionalist edhe kjo apo do jetë tjetër parti. Aleanca Kuqezi tani po konturohet si që shifet si parti politike. Në tërsi e shof spaku si levizje, kam lexu si një levizje që shpreh një ndjenjë proteste, dhe më është një frym proteste, trive si të mos, ndaj politikës, ndaj partive politike, ndaj klasës politike në Shqipëri.
deri në këtë pikë. Pastaj shndrimin parti do të tregoj edhe më qartë se cili është programi, sepse nacionaliste, në vetë vete nacionaliste gjitha partit janë, do të thënë. Unë nuk njoh parti politike në Shqipëri që t'jenë jo nacionalistë në kuptimin që nuk kanë lindur dhe nuk punojnë për të shërbyrë vendin e tyre. Dhe kemi partit ekzistuese, nuk është se s'kanë bërë shërbime të mëdha, edhe nacionalisti. Për shembull, kjo çështja e detit është një çështje që ka quar për para opozita, Partia Socialiste. Ajo e ankimoj gjykatë kushtetuese, duhet i bërë akti, pastaj janë vetë gjykata kushtetuese, pra në që se duham t'i japim kësa historisë detit, dhe më thënë një vlerën e një simbolit nacionalizmit, janë disa faktor, aktor dhe individ aty. Nuk, bile Alianca Kuqezimi sa dion në këtë kohë s'ka pas, o s'ka egzistuar, për në qëndrim si kemi dëgju. Por në gjithë Evropën ekzistojnë lëvizje parti politike që duan të mshojnë më shumë theksit nacionalist. Edhe në Shqipëri mund ka patur, ka, nuk është se s'ka patur dhe më parë, ka patur plot. Tu gjithë çështja është që nacionalizmi të orientohet nga e mbara, sepse nacionalizmi egzotik si vlen kujt. Për t'ju rikthyer edhe një herë debatit mbi forcën politike që pritet të hapet nga presidenti. Në lidhje këtyre figurave rreth kësaj lëvizje, a është një kërcënim real për Partinë Demokratike? Ju keni qenë vetë pjesë e kësaj forcë politike dhe njëni. Kërcënim real, dhe më thënë... Në elektorat, kryesisht, bëhet fjalë për... Se unë nuk besoj se krijohet për të kërcënu njëri, dhe më thënë, e herë ta kemi qartë që në qëse krijohet, ajo dhe me sa duket po krijohet, krijohet si një reagim ndaj mbylljes Partisë Demokratike, ndaj mos funksionimit të saj si një parti ku individualitetet e ndryshme kanë mundësi të manifestojnë veten e tyre brenda, si thosh, programit të Partisë Demokratike. Kështu që është e drejta çdo individi që nëse nuk gjenë hapsira në partinë ku ka kontribuar, të vazhdoj, se askush se ka monopolin e politikës. Shri, por që në zgjedhës do marrë, votus Partisë Demokratike do marrë kjo parti, pa diskutim. Integrimi është bërë një çështje debatuar politike, faji hidhet njëra tjetërës për mosmarrjen për dy herë rresht të statusit kandidat. Sa shanse kemi për herë të tretë të marrim statusin dhe çfarë duhet bërë për ta përfituar? Shanset edhe këtë vit për mua janë vënë në dyshim. Më thënë, për arsye se nga këto 12 kriteret e Bashkimit Evropian, vetëm një ose dy janë zbatuar. Zgjedhja e avokatit popullit, edhe një lloj fryme që ka në parlament, një lloj dëshire për të bashkëpunuar opozita me mazhorancën. Por janë shumë detyra të tjera dhe kemi 4 bloqe të mëdha që janë detyra të mëdha, të rënda të qeverisë, çdo qeverie, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, reforma në drejtësi, drejtësia është gangrena e demokracisë në Shqipëri, është çështja e madhe e pronës, zgjidhja e problemit pronës, që është një nga kriteret e rënda, si më thënë, që i kërkohet Shqipërisë. Me fjalë tjera janë detyra për qeverinë këto. Dhe këtu ka hyrë pastaj edhe problemi i 21 janarit, si një çështje që lidhet me vetë demokracinë, me drejtësinë, raportin e drejtësisë me politikën. Brukseli kërkon zbardhjen, dënimin e fajtorëve. Dhe natyrisht që një peshë negative ka dhe çështja e famshme video përgjimit Meta Prifti, domethënë sepse ndërkombëtarët e Brukselit e kanë parë me shqetësim, se ata vetë kërkuan që ne mund ndihmojmë për ekspertizën. Kështu që është parë dhe kjo si një çështje që ushqen atë vlerësimin për kulturën e pandeshkushmërisë. Kështu që duhet që qeveria të ketë një program. Si do të zgjidhi këto pikat e tjera? Si? Këta pika që ju po thoni duan kohë të mjaftueshme dhe nuk besoj se është mjaftueshme koha për të marrë statusin dhe kjo realisht është ajo kur ju thoni që nuk mund të marrim?
Sinjalet mund t'jepen, unë kam dyshim tani, sepse kam lexuar dhe reagimet e ndërkombëtarëve, po shoh edhe se çfarë po bën qeveria, dhe konstatoj që qeveria ka vetëm një qëndrim, që fajin e ka opozitën, që është një gjë që tani po e bjera gjithandej, domethënë. Një qeveri që s'di të bëjë gjë tjetër, më thotë që fajin e ka opozita. Në një kohë kur në Serbi opozita për shkak është kundër integrimit dhe po e marrin ato, sepse vlerësojnë punën e qeverisë. Kurse këtu opozita është europianiste, nuk diskutohet, por janë këto detyrat konkrete që nuk i ka bërë, nuk po i bën dhe me sa duket s'ka ndërmend t'i bëjë qeveria, sepse janë detyra që atakojnë vetë ekzistencën e saj. Zgjoj majoranca ka deklaruar në më se një herë që presidenti do ta zgjidhë sipas kushtetutës, ku do thotë që lejon dhe votimin me shumicë të thjeshtë në parlament. Çfarë qëndrimi do ketë opozita mbi këtë çështje? Në raundin e katërt mund zgjidhet me shumicë të thjeshtë. Në kushtetutë, tre raundet e tjera zgjidhet me 84 vota. Opozita e lexon këtë, domethënë, këtë paketë, domethënë, kushtetuese, këtë ligjin kushtetues, e lexon si një ftesë për bizedime, konsultime dhe konsensus. Se asnjë forcë nuk i ka 84 deputet. Kushtetuta imponon këtë, as ne nuk themi zgjidhet kundër kushtetues. Por kushtetuta thotë që duhen 84 në 3 raunde. Si më dëshkosh, do kalosh të raundi i 4 pa kalu 3 të paret, atëherë pse në vendosën kushtetut këto? A të qoni jemë? Nuk filloj, raundi i 4 nuk është i pari, sepse është pa sens. Pa do të propozohet në emra opozita në 3 raundet e para për të votuar në parlament, dhe ky emër do vërtitet rreth një konsensusi, pra të hyjet në tryezë për të diskutuar? Opozita kërkon që të bisedohet në tryezë me Partinë Demokratike, me qeverinë, për të tentuar një president, më thënë, konsensual, ose një president që të ketë një mështetje sa më të gjerë. Sa shanse ka për të zgjedhur konsensual presidentin? Ka, gjitha shanset ekzistojnë, po të ketë vullnet, më thënë, shanset janë 100%, kur s'ka, janë 0%. Fatos Nano është emri artikuluar më shpesh. Ju jeni koordinatori i opozitës bashkuar, cili është qëndrimi i Partisë Socialiste, të majtëve në përgjithësi rreth kësaj figure si kandidaturë për president. Jo, këto janë emra që kanë dalë, do të thënë, ose nga vetë personat ose nga mediat. Nuk ka një qëndrim, sepse jemi akoma shumë larg këtij momenti, do të thënë, që të flitet për emra, sepse këtu opozita po kërkon që të shtrohet një herë rruga se si do ta zgjidhin. Në që si bim dhe akord që do të zgjedhim duke gjetur gjuhën, atëherë vjen edhe momenti e emrave. Në që si zbim dhe akord, në që si Berisha vazhdon me atët vetën që do të zgjedhun, thot, me 70 plus 1, atë s'ka që i kërkojnë opozitës, dhe më thënë, po do shkele aji kushtetutën, sepse nuk mund të zgjedhë me 70 plus 1, vetëm në raundin e 4. Nuk mund të filloj raundin e 4 pa konsumuar 3 të para. Zoti Zogaj, në Partinë Socialiste, kohë të fundit u diskutua gjërësisht me një vendim për rishpërndarjen e figurave, pra të zonave elektorale, ku ata përfaqësonin dhe mandatet. Çfarë në të vërtetë sipas jush ishte kjo lëvizje? A i shërben realisht? A, unë nuk duhet të komentoj këte, sepse kjo është një qështje organizimit brendshëm të Partisë Socialiste, nuk kam dhe një koment për këtë gjë. Ata e din vetë, më thënë, ne jemi aleat për qështjet madhore që folim, reforma zgjedhore, zgjedhja presidentit, e tjere tjere, aleanca jo nuk përfshin qështjet organizimit brendshëm të partive, ato se cila e bënë si pas statutit vetë. Zoti Zogaj, për një opozit të fort, apo për një majorans të dobët, zgjedhjet e 2013-ës do të fitohen nga majoranca. Pra, nëse zgjedhjet e 2013-ës, qeveria aktuale merr një mandat të tretë, do ta marri për një opozit të dobët, apo sepse majoranca realisht është e fort? Jo, nuk. Dhe thë, unë kam një bindje, dhe të thëmë që 2013-ën Shqipëria do përjetoj një rotacion që do jetë më normal se herë tjera, që do lejoj një rinisje të vendit dhe impulse të reja për zhvillimin, nuk më rezulton nga
gjitha analizat dhe sondazhet që kanë të rapalet në Davolina, nuk rezulton që do kemi një rikonfirmim të... Për hir të rotacionit, apo sepse opozita është realisht e fort dhe janë shumë alternativ për të zgjedhur? Janë shumë faktorët, më e para është thirrja e kohës, më thënë, sepse vjen momenti, rotacioni është një vlerë madhe e demokracisë, të më thënë. Por këtu është edhe konstruktivizmi i opozitës që po manifestohet, më thënë, parlament, me program, aleancët që po bënë, konsumimi në qeveri, gjithmonë qeveria, të më thënë, konsumohet. Kjo është një qeveri që ka pas një bilancë pozitivë në mandatin e parë, por mandatin e dytë për shkak se nuk i ka votat, ka kriju aleanca që i kanë kushtu shtrejt, të më thënë, që nuk janë aleancat votuara, janë aleancat tavoline, përfshirë dhe efektet e krizës, përse është një qeveri, përshënë qeverit e vendeve shumë zhvilluara kanë pagu kosto nga krize, përshënë në Itali, qeveria Berlusconi bëri dorheqje, në Greqi gjithashtu, këtu qëndrojnë me zërë, se këtu nuk e njohin këte parimin që demokraci duhet jetë shumë fleksibë, dhe Elen, këthesh, do të ambaj deri në fund, thotë, akoma nuk e ka marrë lumi, e kuptan. Vendi varfrohet për ditë, dhe shqetësimi është, im është që në këtë gjendje do ketë një humbje të thellë, gjë që s'na intereson, kuptimin. Sepse vendi do të ketë një opozitë stabile, e kuptan. Me këto rrokullisje që është tani dhe me këto forcat që po dalin rreth e qark PD-s, unë mendoj që Berisha viti 2013 është më larg për Berishën se sa për Ramën, në thelb. Megjithatë ne i qëndrojmë kalendarit. Të falenderoj, ishte kënaqësi që ndave këtë bisedë së bashku. Faleminderit dhe ju. Faleminderit.